9 fshatra të Prespës nuk kanë asnjë mjet komunikimi me median shqipe. Janë rreth 4500 banorë në këta fshatra që nuk mund të shohin asnjë stacion televiziv shqiptar, po kështu edhe të lexojnë ndonjë gazetë. Në familjet e tyre shihen mjaft mirë stacionet maqedonase dhe greke. E gjithë kjo ndodh sepse mungon një përforcues në këtë zonë që të mund të përcjellë informacionet në gjuhën shqipe. Gjatë vizitës së tij në muajin maj, presidenti Mejdani u premtoi banorëve këtu se ky problem do të zgjidhej shumë shpejt. Një javë më pas, ai lëvroi një fond për 1 milion lekësh të reja për komunën e Liqenasit në lidhje me këtë problem. Megjithse kanë kaluar 5 muaj, këtij fondi të dhënë ende nuk i dihet fati. Shqetësimi mbetet ndërkohë tek banorët e Prespës. Kërkojmë që të dëgjojmë dhe të shikojmë jo vetëm stacionin televiziv ose radio shqiptare, po të gjitha llojet e televizioneve dhe radiot shtetërore nga të gjithë botë, sepse kërkojmë që të informohen. Deri tashi, tashi unë saks mund të them sa kohë ka që nuk shikojmë, po nuk shikojmë asnjë televizion shqiptar, privat ose shtetëror. Dëshira për informacion tek ta është e madhe, pasi duan të dinë se ç'ndodh në vend, si edhe të mos harojnë njohuritë e tyre për të folur e shkruar në gjuhën shqipe.